Mirëmëngjesin nxënës. Dëshiroj që t'jeni të gjithë mirë me shëndet. Sot, në lëndën e gjuhës shqipe, do të keni njohuri gjuhësore me temë llojet e fjalive bashkërënditëse. Situata të nxënit, shkolla ime. Rezultatet e nxënit të kompetencave të fushës sipas temës mësimore. Çfarë do të mësoni ju? Do të identifikoni fjalit bashkërënditëse. Do të përcaktoni llojin e tyre. Do të diskutoni rëndin e pjesëve në fjalit bashkërënditëse. Gjithashtu nxënës, do të përdorni sakt presjen në fjalit bashkërënditëse sipas drejtshkrimit që kemi mësuar. Dhe në fund, do të ndërtoni fjali e krijime me fjali bashkërënditëse. Fjalët kyshe, fjali e përbër, pjesë bashkërënditëse, lidhës, shtuese, vequese, kundërshtuese, përmbyllse, rënd, presje. Atëherë, do të rikujtoj se fjalit me bashkërënditje lidhen me lidhza bashkërënditëse, të cilat, siç e kemi mësuar, veç funksionit lidhës shprehin edhe marrëdhënie të caktuara kuptimore ndërmjet tyre. Sipas këtyre marrëdhënieve, ne do të dallojmë disa lloje fjalish të bashkërënditura. 1. Shtuese, 2. Kundërshtuese, 3. Vequese dhe fjali 4. Përmbyllse. Fjalit e përbëra me bashkërënditëse shtuese. Fjalit me bashkërënditje shtuese janë ato fjali që përdoren më shpesh ndër të gjitha llojet e fjalive me bashkërënditje. Janë të larmishme nga ndërtimi dhe nga kuptimi. Këto fjali me bashkërënditje bashkohen me lidhzat shtuese që janë as, dhe, e, edhe, si, edhe, hem, si ashtu, dhe, si dhe pa lidhza. Ja t'ja jap zysha një shembull. As unë nuk e pyeta, as ai nuk mu përgjigj. Ajo këndonte, presje, drejtonte vallen, e falte buzëqeshje. Fjalit me bashkërënditëse shtuese shprehin nuanca të ndryshme kuptimore, ngjyrime numërimi që mund të jenë pohuese ose mohuese, ngjyrime shkak pasojë, ngjyrime shtesimi dhe ngjyrime të tjera. Ja t'japin përsëri zysha një shembull konkret. As ti nuk këndon bukur, e as unë nuk i bie mirë pianos. Fjalit e përbëra me bashkërënditje kundërshtore. Zakonisht, kjo fjali është ndërtuar me 2 pjesë, ku njëra pjesë kundërshton përmbajtjen e pjesës tjetër. Ndaj nxënës, këto lloj fjalish quhen fjali me marrëdhënie kundërshtore. Ato lidhen me anë të lidhzave bashkërënditëse kundërshtore, kurse me gjithë këtë, mirë po, ndërsa, po, por, pa, veç, veçse, vetëm, vetëmse, e tjerë. Këto fjali shprehin edhe ngjyrime të tjera që ndërthuren me kuptimet e kundërvënies. Ja ta konkretizojmë përsëri me një shembull. Ata shkuan në bregun tjetër, kurse unë erdha në shtëpi. Fjalit e përbëra me bashkërënditje veçuese. Fjalia do të përgatitesha për mësimet
ose do të shkoja në kinema përbëhet prej pjesëve të cilët kumtojnë dukuri, fakte, kumtojnë ngjarje, që përjashtojnë njëra tjetrën. Do më thënë, realizimi i njërit prej tyre përjashton realizimin e tjetrit. Për këtë arsye, këto lloj fjalish quhen me marrëdhënie veçuese. Fjalit e përbëra me bashkërënditje përmbyllëse. E konkretizojmë nëpërmjet këtij shembulli, që normal është fjali e përbërë. Qyteti është populluar shumë vitet e fundit. Prandaj janë ndërtuar shumë shtëpi të reja. Është ndërtuar prej 2 pjesësh, pra kjo fjali. Pjesa parë, qyteti është populluar shumë vitet e fundit. Në qytet, pjesa dytë janë ndërtuar shumë shtëpi të reja. Siç e shihni nxënësit e mi, pjesa dytë përmbyll përmbajtjen e pjesës së parë në formën e një rrjedhimi apo përfundimi. Fjali të tilla me bashkërënditje, ku në pjesën e dytë shprehet diçka që del si pasojë, përfundim, përmbyllje e brendësisë së fjalisë së parë, janë fjali me marrëdhënie përmbyllëse. Lidhëzat që bashkojnë pjesët e një fjalie të tillë janë të paktën në përdorim. Andaj, ndaj, pra, prandaj. Ta konkretizojmë ju pasdysha me një shembull. Nesër keni testim nga drejtoria. Ndaj, bëni një përsëritje të gjithë temave mësimore. Ju në faqen 279 keni ushtrimet. Ushtrimin e parë do të keni kujdes lidhni me shigjet fjali të përbëra me bashkërënditje me llojin e tyre. Llojin e tyre, siç e thamun, janë kundërshtore, shtuese, përmbyllëse, veçuese. Tek ushtrimi i dytë, do dalloni fjalit e thjeshta dhe të përbëra. Për fjalit me bashkërënditje do të thoni llojin e tyre. Ushtrimin tretë, vendosni presjen ku duhet dhe argumentoni përdorimin e saj. Në ushtrimin 5 do ta keni detyrë shtëpie. Nga 2 fjali të thjeshta formoni një fjali të përbërë me bashkërënditje, duke përdorur llojin e lidhësave në klapa. Atëherë detyra shtëpisë pra është ushtrimi 5, faqe 279. Ju lutet zysha, keni kujdes, përvetësoni temën mësimore, që janë llojet e fjalive bashkërënditëse, zhvilloni edhe detyrën e shtëpisë. Për çdo gjë, për qartësi, më pyetni mua. Ditën e mirë dhe mësim të mbar.